kuptuar që mm -hmm. pa presion e nuk bësej që Sërbia në herin nështrohet një marveshje ku detruat me njoft Kosovën desh de facto në desh dhjure. Por shkak mm -hmm. se Sërbia, si që dini interesin e ko në Rusi, e i merë porët e Evropës. Mm -hmm. Pra ndaj, Sërbis i konvenon me lujt me të dy kortat, edhe dështimi me ndoj i opozitës në dialogën që ka ndodhë të dhe të vite ka qenë kjo, ku kësërbia mm -hmm. ka fitu kohë duke bisedu për Kosovën, ku Kosovën qëtë mund ka qenë tem e ashtë një herpol. E prandaj, Zoti Kurti ka rëfuzu, ka kërku një korniz, ku përfshien të gjitha marveshjet edhe ku arrihet një, një marveshje finale gjithë mund me njojën reciproke që të jetë mes dy vendeve, për ndryshe, nëjnë rëfuzojme shku me bisedu për tema që janë të Kosovës. E qartë. Kur jemi të këto gjasht pikat e propozuara, me ndoni që këto do të ndikojnë për të themeluar një i cili nuk do të bje ndesh me kushtetutën e Republikës Kosovës? Po kjo është kreativiteti zotit kurti që sa harë shkon, nuk janë pikat dhe vetëme që i propozon. Pro vjenë me propozime të ndryshme, pro me të regu që jemi konstruktive dhe kreative në dialog. Jo si kur të tjetë, ku kanë shku janë ule, pas të kanë paracita dhe kanë dhonë në duke ordhë, të në thonë neve që e fitum një, në njufti Sërbia, i kanë botë 33 marveshje, pej ty në mm. 2 të treta nuk i ka respektu kur Serbia, ne kemi dollë humës, uh, kanë bo zajë njëcen, uh, kanë shku me një moment fillu në goti me bo pazora dhe për të e Kosovës, mm. gjithë mund për interesat e veta. E kjo mos ndodhë, prandaj po besoj që seriziteti mm. i dialogët është në një nivel komplet tjetër mm. dhe rrje meshtë Kosova uh, e ka ko plonin e vetë, e ka strategjin e vetë, mm. mirë po jo gjitha duhet me qenë njëra për publikën, po me gjitha, po besoj që a zoti Kurti deri sot e ka mbrojt dinitet shumë Republikën e Kosovës, duke përfshi këtu refuzimin e mbojtjes e referendumit të Serbisë, mm -hmm. duke refuzuar mbojtjen e zgjedhjeve të Serbisë në Republikën e Kosovës, ku për kujtimin tuaj opozita ka hesht gjithmonë me bindjen mos rastësisht po na shojnë neve ambasadat ata vinë morin marrin pushtetin, se këta dojnë më ushit të dëgjueshmit, nuk e kanë interes për shkak të mbrojtjes shtetin, mm -hmm. po e kanë interes kopje në pushtetit. E kjo problemi ma i madhioni, po Më u këthy të pyjtja e të kërësore, uh, do të me kuptu që presioni ka morën të dyonët, edhe është normal, mm. po okay. këto nuk do të me morë, kur vjene e banë presion të me morë se është armisime së neshë. Okay. Po ata e provojnë atje, e provojnë të na, e gjithë mund problemi kërësore është Sërbija, asë njërë Kosova, përshka këse ju e deni të animë, uh, Kosova në Sërbinë, në raport me shtetet e bashkume dhe Evropën, e ndonë një sen, janë vlerat. Okay. Kosova ka vu sankcionën Rusis, dhe Rusisë, Kosova asë s'ka këshka këtu gjenët asë njerë nuk përkro struktura kriminale, këtë të i banë Serbia. Prandaj, problemi më majë malë në Balkan, edhe presioni më majë malë, gjithmonë, prandaj, pra të më shku edhe të Serbia e jo të Kosova, se ne jemi pol konstruktive. E qartë, mirë po, a me që e, i përmendët gjitha këtu, që Kosova nuk është ajo kjo, mirë po tani po i bëhet faktikisht presion ti implementoj disa marveshe të kaluara, a që edhe kjo është e drejt nga ana e këtëre ndërmjecuzve? Po, që ka është interesant që shumitës e marveshjeve, dy tretat nuk e respektën Sërbia. Mm -hmm. <laughs> dhe thotë nëse du të me shku di kompresioni për marveshje, du të me shku në Sërbi. Kurse nëse lindit e zajet një është interesant, po se ne, une ti kemi informacionit një aftushme, ti për shak një orive dhe intervistat shumë të që i banë, po du të me kuptu që a, të asociacioni, në vitin 2013, ajo është marveshja antikustituse e para. Përshka këse nuk besoj që asë të jasë një qytetori republikës ka nevoj me qenë jurist për me kuptu që në marveshje caktuot komandonti policis i cilës e të taku. Êshtë një i cukurna në kuvën me bërë një leqë ku thumë që presidenti edhe dhe kërëministri i vendet apo kërëministria duhet me qenë gjithmonë shqiptarë. Êshtë mm -hmm. antikustituse përshka këse e të një asë mund me përcaktu pozit okay.